Sot Tirana ishte Brukseli i Europës. Liderët e Ballkanit Perëndimor, vendeve anëtare të Bashkimit Evropian si dhe udhëheqës të këtij fundit zbarkuan në Tiranë për samitin e Berlinit. Kryeministri Edi Rama ishte pritësi në tapetin e kuq përpara kryeministrisë, ku nderoi të gjithë miqtë e Europës që nga krerët e rajonit ton, mes të cilëve Albin Kurti, me cilin ju desh të buzëqeshte nga halli e t'i shtrëngonte dorën po nga halli. Te kryeministri grek, holandez, spanjoll, kancelari gjerman, shefi i diplomacisë britanike, deri te Ursula von der Leyen, Charles Michel e të tjerë. Kishte nga ata që nuk munguan për asnjë arsye, si kryeministri kroat që erdhi pavarësisht se me këmbë të thyer, por kishte edhe nga ata që munguan, si presidenti francez, për arsye të sulmit terrorist në Francë, lufta në Izrael e Palestinë, por që mbërrin nesër në vendin tonë një vizitë zyrtare bilaterale, apo edhe Giorgia Meloni e Italisë, edhe pse Mikesh Emir e Edi Ramës, presidenti serb që mungoi për t'i treguar Europës se më të rëndësishëm se atë ka Kinën, ku ndodhet edhe për vizitë zyrtare. E këtu dërgoi kryeministren Ana Brnabić, që e reflektonte haptazi që kishte ardhur nga halli. Pas pritjes të pranishmit hyn në kryeministri, aty ku Rama i kishte rezervuar një numër baleti dhe një piktur të titulluar Rëmbimi i Europës, të një artisti të njohur italian për Europën. Prej aty Rama mori më të rëndësishmin e takimit, kancelarin gjerman dhe i drejtoi mish drejt piramidës, aty ku nisi tryeza e punimeve të samitit. Në fjalën hapse, të gjithë shpalosën pikat e përbashkëta për zgjerimin e BE-s, por me porosi të qartë, plotësoni kushtet. Kryeministri Edi Rama ja shpreu hapur pa kënaqësinë ekonomike liderëve të BE-s, por edhe ata ja kthyen po aq hapur e qartë se që të përfitosh financa nga Unioni duhet ecësh me reforma të forta dhe efektive. Lufta Ukrainë-Rusi dhe fronti i ri në lindjen e mesme mes Palestinës dhe Izraelit ishin pika fokusi në fjalimet e të pranishmëve. Pas pushimit të pjesës së parë të punimeve, Rama i nxori jashtë piramidës miqtë e Europës dhe shijuan një potpurri këngësh e vallesh popullore e më pas realizuan foton familjare ku sërish Serbia bojkotoi. Ana Brnabić nuk pranoi të dilte në foton familjare, qartazi sepse nuk e konsideron Europën familje, pa çka se Brukseli nuk denjon ta pranoi. Pas kësaj të gjithë ju rikthyen tryezës së punimeve deri në orët e pasdites për të dalë më pas në konferencën e shumë pritur për shtyp. Qeveria e Serbisë ka reaguar me turbim duke e mohuar lajmin se kryeministri Ana Brnabić nuk ka marrë pjesë në foton familjare me liderët në samitin e procesit të Berlinit në Tiranë. Në një reagim zyrtar, qeveria serbe njofton se kryeministri ka marrë pjesë në fotosesionin e përbashkët të gjithë liderëve të Europës dhe të rajonit. Qeveria serbe sulmon edhe mediat me këtë rast duke i akuzuar për fake news. Gënjeshtrat e tilla të publikuara në opinion dëmtojnë edhe reputacionin e Republikës së Serbisë dhe përfitojnë vetëm ata që nuk ja dëshirojnë të mirën vendit ton, thot Beogradi, por ky fundit bën mirë që përpara se të akuzoj, të verifikoj, jo për gjë, por i kthehen akuzat mbi vete pastaj. Foto që Beogradi pretendon se kryeministria serbe është pjesë, është ajo e qëndrimit të gjithë të pranishmëve si spektator në momentin kur po performoheshin këngë valle popullore dhe jo fotoja familjare e samitit. Serbia po përgatitet për një tjetër sulm si ai në Banjsk më 24 shtator. Alarmin e dha sot ministri i Brendshëm i Kosovës Xhelal Zveçla, ky i fundit deklaron se armatimi i konfiskuar në veri të Kosovës jep sinjale të qarta se Serbia po përgatitet sërish për sulm. Ndërkohë një tjetër informacion që përforson këtë paralajmërim është edhe fakti se kriminali e terroristi serb Milan Radojčić nuk po qëndron në Serbi pas lirimit nga qelia, por ndodhet në vendin e krimit në veri të Kosovës aty ku kreu sulmin terrorist pak javë më parë. E për të fshehur gjurmët, ai ka lënë telefonat zyrtare në emrin e tij në Beograd, në mënyrë që sinjali të rezultojë pikërisht në Serbi. Sot para nisjes së samitit të Berlinit në Tiranë, kryeministri i Kosovës u takua me deputetin gjerman Mikael Rov dhe ia bëri të qartë se nuk do të pranojë më dialog me Serbinë me të njëjtat kushte. Edhe gjatë samitit Kurti i kërkoi liderëve të Europës të ndëshkojnë Serbinë, pasi Kosova është e kërcënuar prej saj. Ndërkohë sot presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić nga Pekini, ku ndodhet për vizitë zyrtare, ka akuzuar kryeministrin e Kosovës Albin Kurti se nuk pranon dialog. Është e rëndësishme të flasim edhe nëse nuk përfitohet asgjë nga dialogu, por Albin Kurti nuk dëshiron dialog, ka thënë Vučić pas mbërritjes në Kinë. Bota nuk e njeh më. E ai në pamundësi për të shar atë që po ndodh sot në Tiranë, gjeti një kleçk për ta kthyer reagimin e tij në sulm. E kemi fjalën për Sali Berishën. Ai nuk ka ndenjur për reaguar edhe sot. Në një deklaratë për mediat, Berisha thotë se samiti i sotëm i Berlinit varrosi Ballkanin e hapur të Edi Ramës dhe Aleksandar Vučićit për Serbinë e Madhe, projekt që sipas tij mbështetej nga Lavrov dhe Soros. Megjithatë, nga halli Berisha thotë se mbështet dhe përshëndet samitin e sotëm, duke ditur fare mirë natin që ka përbrenda, që kundërshtari i tij është mes liderëve të botës perëndimore dhe ai
i dëmkosur. Në fakt është e kuptueshme që sot është ditë shumë e sikletshme për Sally Berishën, jo vetëm në kontekstin e non gratas, por edhe sepse në një ngjarje të ngjashme kohë më parë ku bota zbarkoi në Tiranë, Berisha u godit në mes të protestës së tij. E kjo e sot mjasht markthi dyfisht për të. Më mirë të kishte vazhduar edhe sot festimet për ditëlindjen e të kthej nesër nga Lalzi. Për të e kemi që ti kursente vetes sikletet. Grupet politike në Parlamentin Europian janë duke formuluar propozimet e tyre për një rezolutë të posaçme për zhvillimet në Kosovë dhe për raportet mes Prishtinës e Beogradit. Burimet brenda Parlamentit Europian i kanë thënë Radios Europa e Lirë se në bazë të asaj që është deklaruar në një diskutim për situatën në Kosovë para dy javësh, mund pritet që në këtë rezolutë të bëhet ftesë për Kosovën dhe Serbinë që t'i kthehen dialogut të ndërmjetësuar nga Brukseli, por edhe do të kërkohen masa ndëshkuese ndaj Serbisë. Sa i përket vendosjes së masave ndaj Serbisë, ka pajtim të shumicës në Parlamentin Europian, por vendimet në këtë drejtim i merr Këshilli i Bashkimit Europian në rast se bëhet fjalë për sanksione klasike apo Komisioni Europian që ka kompetenca të vendos masa ndëshkuese, ashtu siç tashmë ka vendosur ndaj Kosovës. Kjo rezolutë do të vendoset në procedurë të përshpejtuar dhe pritet të miratohet më 19 tetor gjatë seancës plenare të Parlamentit Europian. Sipas burimeve përmes rezolutës pritet të kërkohet hetimi i plot për sulmin ndaj policisë së Kosovës më 24 shtator në fshatin Banjs të Zveçanit. Kosova ka fajsuar Serbin për sulmin e grupit armatosur të serbëve ndaj policisë Kosovës që la të vrarë policin Afrim Bunjaku. Serbia ka mohuar se ka gisht në këtë ngjarje. Lufta mes Izraelit dhe Palestinës vijon me bilanc tragjik nga ora në orë, ndërkohë Egjipti, Izraeli dhe SBA kanë rënë dakord për një armpushim në Gazën Jugore, duke pranuar kështuri hapjen e pikës kufitare Rafah. Armpushimi do të zgjas disa orë, por nuk dihet sakt se sa konkretisht. Rafah, i cili ndodhet në kufirin midis gadishullit Sinai të Egjiptit dhe Gazës, të qeverisur nga Hamasi, është i vetmi vend kalim në territorin që nuk kontrollohet nga Izraeli. Ndërkohë OKB ngre alarmin se nuk mund të sigurojë dot mendima humanitare në Gaza, kjo pasi numri i atyre që kërkojnë ndihmë shumë i lartë dhe ky bilanc nuk po përballohet dot më. Nga ana tjetër, Irani tha sot se Hamasi është gati të lirojë pengjet nëse Izraeli ndërpret sulmet ajrore, ndërsa Izraeli vazhdon kërcënimet me shfarosje për Hamasin e është i bindur sipas tij dhe Hezbollahut qëndron Irani. Nga ana tjetër, SBA paralajmëron Izraelin se pushtimi toksor i Gazës është gabim i madh. Për këtë arsye, sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken zbarkoi sërish sot në Tel Aviv për të takuar me kryeministrin Benjamin Netanyahu. Për SBA, lufta mes Hamasit dhe Izraelit rrezikon përhapjen edhe më gjerë. Sekretari amerikan i shtetit ka zhvilluar një bisedë telefonike me ministrin e jashtëm turk për të bërë përpjekje diplomatike në mënyrë që të mos zgjerohet konflikti. Kur themi ne që ky njeri e bën opozitën Tinës, fsheu razi, ju jeni skeptik, ta besoni. Kur e gjithë vëmendja sot ishte te samiti i Berlinit, Lulzim Basha u pa të hynte në presidencë dhe aty e priste Bajram Begaj. Por pse ka shkuar fsheu razi e papritur te presidenti Basha? Ju a themi ne, me që Rama i bëri puçin Berishës e Bardhit, se Meta nuk e llogarit fare, prantarin përfaqësues e bashkëkryesues të opozitës për Komisionin e Reformës Zgjedhore, Basha nuk humb kohë për t'i rregulluar të gjitha punët në mënyrë që reformën zgjedhore ta bëjë ai me Ramën. Kur Berisha rri e merret me varrimin e Ballkanit, kanit hapur, Basha merret me lindjen e opozitës së tij që do të vendos pikat mbi i. Basha ka propozuar një sistem proporcional kombëtar me lista të hapura, ku të parët që renditen do të jenë emrat që marrin më shumë vota nga zgjedhësit. Një tjetër propozim është edhe vettingu në politik me të njëjtin format siç dhe u realizua në sistemin e drejtësisë. Gjithashtu Basha ka kërkuar kalimin në zgjedhjen e presidentit nga populli. Ujku, ujku, po çakalli bën kërdini thon kësaj pune. Edhe pse në Tiranë mbaj samiti i Berlinit dhe vëmendja ishte në nivel ndërkombëtar, avazet në kuvend nuk bën pushim as sot. PS dhe PD kanë debatuar sot në Komisionin e Ligjeve për çasjen e mazhorancës ndaj opozitës që kulmoi me përjashtimin e 11 deputetëve, rrëzimin e kërkesave për komisionet hetimore dhe puçin me reformën zgjedhore. Deputetët Durata Çupi dhe Sajmir Korreshi kanë kundërshtuar sjelljen e mazhorancës dhe kanë konsideruar si mbyllje të rrugës institucionale për opozitën në kuvend. Për këtë shkak ata kanë braktisur mbledhjen e komisionit pasi kanë shprehur që ndrimin e emër të opozitës. Edhe Komisioni i Veprimtarive Prodhuese e shtyu diskutimin për shkak se deputetët e opozitës braktisën mbledhjen. Në tre vitet e fundit, SPA ka sekuestruar pasuritë 42 trafikantëve të dënuar, arrestuar e shpallur në kërkim brenda dhe jashtë Shqipërisë, ndërsa gjatë muajve shtator-tetor 2023 ka nisur ofensiv sekuestrimesh ndaj disa eksponentëve të trafiqeve, ku i radhës ishte ndaj Benqime së Fierit. Të bën përshtypje fakti se asnjë nga të sekuestruarit nuk ka familjar të afërt në posta aktuale president, kryetar kuvendi, kryeminist, ministra, deputet, prokurore, gjyqtar, ndërkohë që ka familjar të tyre të dënuar në kërkim ndërkombëtar për trafik droge.
rrugë. Për shembull, SPAK nuk po i sekuestron pasuritë e trafikantit Sulejman Fusha, vëllait Petrit Fushës, i shefi prokurorisë Tiranës, zëvendës drejtori dekriminalizimit në prokurorinë e përgjithshme deri më 6 mars 2019 kur u dërhoq nga Afrika e Vettingut për pasuritë e zeza dhe lidhje me krimin. Sipas ligjit antimafia, SPAK ka detyrim të sekuestrojë pasuritë e trafikantit Sulejman Fusha, ish drejtuesi një grupi të strukturuar trafikimi droge në Itali, Francë, Greqi, Kipro, Turqi, Shqipëri. Trafikanti tjetër i dënuar në Itali është Agron Xhafaj, vëllai i Fatmir Xhafaj, deputetish, ministër territori, ministër drejtësie, ministri i brendshëm, kryetari i ligjeve, shefi reformës në drejtësi, drejtuesi i task forca e ligjit që do sekuestronte pasuritë e kriminalëve. Edhe Agron Xhafaj është dënuar e burgosur në Itali si drejtuesi një grupi të strukturuar ndërkombëtar trafikimi droge, por SPAK nuk po i sekuestron asnjë pasuri, megjithse e di që të ardhurat nga trafiku i drogës ai ka investuar për toka, troja, aksione në biznese, apartamente, vila dhe ndërtim pallatesh e kullash nëpërmjet vëllait Fatmir Xhafaj e rrjetit të Krushive. Një pyetje Altin Dumanit, çfarë ndryshimi kanë trafikantët Benqimi, Arber Çekaj, Klement Balili e të tjerë nga vëllezërit trafikantë të ish prokurorit Petrit Fusha dhe ish ministrit të policisë e drejtësisë Fatmir Xhafaj, që nuk po u sekuestrohen pasuritë me burim trafikun e drogës? Me disa shkrime, pamfleti ka denoncuar faktin që SPAK nuk blokon aktivitetin dhe nuk sekuestron asetet e Banaking në kontenerët e të cilës janë kapur 2 ton kokainë brenda një viti, por as pasuritë e pronarit të saj Trifon Murataj i marrë në hetim si organizatori trafikimit. Prej datës 4 nëntor 2022 për trafikantin Trifon Murataj është shpallur kërkim ndërkombëtar, nga që një ditë para zbatimit të urdhër arresti të SPAK-u njoftua nga krerët e policisë dhe urratis, por pas shkrimeve të pamfletit i fundit më 27 nëntor 2022 dhe pas presionit nga partnerët antimafie të SBA-BS, shefat e SPAK-ut kanë vendosur të zbatojnë ligjin edhe për trafikantin Trifon Murataj e kompaninë Banaking, me të cilën kanë futur ngarkesa kokaine në Shqipëri. Sipas informacionit, SPAK në bashkëpunim me tatimet, bankat dhe agjencinë e pasurive të sekuestruara në Ministrinë e Brendshme kanë nisur procedurat për bllokimin e aktivitetit të kompanisë Banaking, sekuestrimin e pasurive të saj dhe të pronarit trafikant Trifon Murataj. Në listën e sekuestros janë 33 pasuri të paluajtshme, mes tyre 3 magazina, 9 apartamente, 16 njësi shitje, 3 vila, toka ar, troje, 5 makina për përdorim personal dhe 113 makina të kompanisë Banaking, vlera praprake e të cilave është 16.3 milion euro. Në tavolinën e SPAK, mbështetur në një kallëzim, disa denoncime dhe në konstatimet e KLSH-s, po bëhet gati prangosja i kryebashkiakut të Vlorës Dritan Leli, për të cilin Partia Socialiste nuk do ankohet se përse edhe këtë herë do goditet majtas, mbasi ai është damkosur nga Babloku. Hetuesit e Byrosë Kombëtare të Hetimit gërmuan 7 muaj që të provonin vërtetësinë e abuzimeve në tenderet e Bashkisë Vlorë gjatë viteve 2016-2021, ndërsa prokurorëve të SPAK-ut u janë dashur 8 muaj për të ndërtuar e ngritur akuzën me prova kundër Dritan Lelit. Për herë të parë kryebashkiaku Dritan Leli u thirr në SPAK më 22 korrik 2022 me statusin e drejtuesit që kishte dienisi urdhëruesi tenderve dhe personit të pyetur paraprakisht për verifikime, ku për 90 minuta u njohë me akuzat në denoncimet dhe gjetjet e KLSH-s. Kur doli nga SPAK, Dritan Leli i bër limon, i hutuar dhe me zotë dridhur, e duke vrapuar u tha gazetarve: "Shkoni pyesni në SPAK përse më pyetën mua, un jam i pastër." Por tani pas 14 muajsh mësohet se për çfarë kanë marrë në pyetje në SPAK, ku sipas informacionit që disponon pamfleti, i është ngritur akuze fort dhe me shumë prova për bëma financiare, procedurale, falsifikime e klientelizëm e tenderet, dy nga bëmat për cilat ish kryebashkiaku Dritan Leli do përfundojnë në pranga, si disa prej ish kolegëve kryebashkiak të PS-s i ka bërë brenda një muaj në prill-maj 2021 me oligarkun Bashkim Ulaj në vlerën totale 11 milion euro. Mbyllen hetimet dhe dërgohet për gjykim dosja e Alda Klosit, zyrtarja që u grabit nga pastruesja gjysmë milioni euro, të cilat i fshitet e tubi i sobës. Prokuroria e Tiranës dërgon për gjykim Alda Klosin për akuzën e deklarimit të rrem të shumës së parave dhe një apartamenti. Rozeta Dobin dhe të birin Javier për akuzat e vjedhjes me pasoja të rënda kryer në bashkëpunim. Edhe pse ka kaluar shumë kohë, nuk dihet ende se ku i gjeti gjithë ato para zyrtarja e kryeministrisë. Hetimet u mbyllën e zonja në fjalë do marr ndonjë dënim sa për të larë syt, por si gjithmonë rrënjët e krimit e korrupsionit në këtë vend besim pa autor.
Siç pamfleti i ka paralajmëruar padrejtësit ndaj punëtorëve të Bira Tirana po dali në shesh. Pasi ne i kemi denoncuar rregullisht me fakte, sot kanë qenë vetë punonjësit që kanë protestuar në ndërtesën e fabrikës. Luan Bregasi dhe drejtori i fabrikës nuk i kanë lejuar që të hyjnë të takojnë përfaqësuesit, siç i takon çdo organizate sindikale. Punëtorët kërkojnë pagat që nuk i janë dhënë prej një viti. Një vit më parë kur tatimet dhe doganat i vendosën një gjob të majme kompanisë Bira Tirana, Bregasi e Hysen Belliu mbushën mediat e tyre duke u mbrojtur se po pengohej prodhimi vendas i birrës. Ndërkohë janë pikërisht këta sipërmarrës që e kanë sjell prodhimin vendas në këtë derexhe, që të mos pëlqejet fare në treg. Kjo pasi nuk respektohet asnjë hap normal i rregullave të vjetra të markës më të famshme të birrës në Shqipëri, por edhe ato që përcakton siguria ushqimore. Të gjithë këtë dyshja Hysen Belliu dhe Bregasi po e bëjnë që fabrika të falimentojë vendit i lihet ndërtimit të kullave. Ndahet nga jeta në moshën 86 vjeçare arkitekti i Pavarësisë së Kosovës Martti Ahtisaari, ish presidenti i Finlandës ndroi jetë pasi vuante nga sëmundja e Alzheimerit. Ahtisaari ishte finlandezi i parë që fitoi çmimin Nobel për paqe në vitin 2008. Në vitin 2021 u raportua se Ahtisaari kishte hequr dorë nga të gjitha aktivitetet publike për shkak të sëmundjes. E me qënë se sot Tirana ishte qëndra Europës e gjithë vëmundja ishte këtu, ndaj po i rikthehemi edhe njëherë kësaj dite të rëndësishme, por tani në fund për të folur mbi drekën që konsumua në vëndin ton liderët e Europës. Të gjithë kuriozojnë se çfarë kanë konsumuar për drek ta njërës të rëndësishëm. Shefi i kuzhinës që gatoj për ta, Fundim Gjepali, zbuloj se kishte përdorur kryesisht produkte detit të cilat kishin elementët tradicionales, por të sjela në një form të modernizuar. Por përpara se të përgatiste menun, Gjepali kishte marrë të gjithë informacionin e nevojshëm për secilin lider, se nga cilat ushqime kishte alergji në mënyrë që të ishte çdo gjë në rregull. Nuk është as pak e lehtë, por nga eksperjenca prej 2 dekadash në këtë zanat kemi eksperiencën e duhur për të organizuar darka të këtij niveli. Un kam bërë një menu me të gjitha produktet shqiptare, pasi kam analizuar një për një të gjithë liderët në rast se kanë alergji dhe ka dalë diçka që u pëlqye. Jan pjatat tona tradicionale, por të modernizuara, sidomos gatimet me produkte deti, se ne kemi pasur një bufe pritje dhe tjetra është një drekë e shtruar, thotë Gjepali. Sa i takon pijeve, sigurisht u servir vera e bardhë dhe ajo e kuqe, por shqiptare, dhe në fundën bëlsirat, dhe këto me prejardhje vendase. Ne me 4 kantina të ndryshme shqiptare, 2 vera të bardha e 2 të kuqe, ka edhe ëmbëlsira me bazë kosi dhe mjedër, ka mus me kos dhe një sërbeto me mjedër shqiptare dhe një biskot me karamele zana, të cilën e mendova si të durën për këtë rast. Pjata do të jenë të gjitha njësoj, kemi menduar të kemi një menu që të kënaqim të gjithë, thot Gjepali. Për lajmet e fundit nga Shqipëria, Kosova, Malizi, Maqedonia e Veriut, rajoni, Europa dhe bota, kudo ku jetojnë shqiptar, rruga juaj e informimit tani bëhet më e thjeshtë dhe e shpejtë përmes teknologjisë së fundit. Platforma jonë mediatike vjen tani përmes aplikacionit Pamfleti. Shkarko aplikacionin Pamfleti në App Store për pajisjet iPhone dhe në Google Play për Android dhe ti. Do të bëhesh njeriu më informuar i momentit. Pamfleti. Media juaj.